Rikthehemi në Shqipëria Live, ndërkohë pas një debati të zjarrt që patëm më parë, do të ndalemi tek një situatë që ka ndodhur në kryeqytet dhe jo vetëm sepse arti e rrugës ka shkuar përtej kryeqytetit, përtej Tiranës, ka patur një reagim nga artisti, të cilin e kemi parë her pas here ngjitur në shkallë dhe me litar për të pikturuar dhe për të reaguar me artin e tij, Franco Dine, ku në një deklaratë të fundit ka thënë se janë fshirë 50 vepra arti. Por këto murale, në fakt, a i shtojnë një vlerë qytetit, apo jo? Dhe cili ka qenë qëllimi i fshirjes së këtyre veprave të artit? Edhe kush po i fshin mbi të gjitha se vetë as vetë Franco nuk e di me sa shohim. Kjo është një pyetje që duhet. Franco ne kemi natyrisht të ftuar në studio bashkë me Arbër Çepanin nga shoqëria civile, le të themi një nga aktivistët MNZ, po pastaj se në cilin pozicion je për muralet do na e thuash vetë. Patjetër. Kënaqësi që jam këtu, jeni shumë të mirë. Mirëseerdhë, ndërkaq në studion tjetër kemi Elian Taninin. Gjithashtu mund të konsiderojmë edhe ty një artist rrugë përveç se arti tjetër që bën her pas here. Si të doni ju mund të më konsideroni, vetëm mos më thoni gjëra që si kam, thoni ato që kam. Patjetër, okay. Artist me ngjyra, me që je veshur me tre kombinime të ndryshme. Sidomos me të verdhë. Po. Dhe më pas do të kemi mundësi të kemi edhe dy lidhje të drejtë për drejta, por i në një tjetër moment. Franco, çfarë po ndodh me muralet e tua? Se po diskutonin pak më përpara, Franco tha nuk e di kush i fshin, se po ta dija çfarë, Shiko, përshëndetje njerë, vërtet nuk e dija, edhe nuk e di kur që i fshin, sepse po ta di që është një X person ose një tjetër, sigurisht që do merë masa më ekstreme. Qoftë nga institucioni që unë punoj, qoftë edhe vetë duke menduar që vërtet nëse aji është një njeri që ka kapacitet artistik, kulturor dhe bagazh qytetar, them okej, do flasë ndryshe. Në momentin që është një dikush Elian, më fal, të kërkoj ndjesë, jemi live dhe ti dëgjohesh për çdo gjë që thua, kështu që mund të ndryshosh, po që se do të ndryshosh në bisedë. Po le të flasi Franco njëherë si fillim, pastaj të shpjegoj Franco gjithë situatën. Po, dhe këtë po thosha që në momentin këto punë po fshihen, po të shifni ja. Janë të fshira në mënyrë makabre. Realisht janë të shëmtuara, sigurisht që qyteti i japin një pislëk, po them, ose duken shumë keq kur i shef në pasaj në atë forum që janë të prishur ato, sepse nuk janë të prishura thjesht të lyera, po janë të goditura me mjetet forta. Janë të nuk e di të shqyera nga muri, duke qenë se janë pjesa e tyre kanë qenë dhe me letër të ngjitur në një mënyrë shumë të fortë që i rezistojnë kohës. Dhe me ekstremi që kam dëgjuar është që i kanë pshurosur punët, po flasë hapurë, e imaginon ku ka arritur kapaciteti. Po ti mendojnë që ka qenë ndaj artit, apo ka qenë ndaj Frankos? Se duke si diçka e për qëllimisht edhe me inatë. Arti, asi që bën Franco, i përket qytetit. Vërtet unë e bëj e krijoj atë, po i ngjelet qytetit. Gjë që unë në emrin e vendosë për një identitet të punës. Pa tjetër. Dhe momentalisht jemi këtu. Veprat janë të shpëndara në qytet. Pra, i përkat si njerëzve, nuk i përkasin më Frankos, nuk i përkasin më asë një individit saktuar, i përkasin vetëm qytetin, janë të miat, janë të arbrit, janë tuajat. I mirë. Dekord, po, arbrit ti mendoj që i rrisin një vlerë qytetit? Sigurisht që çfarë do të prekje artistike i rrit vlerë një qytetit, mua më vjen shumë keq që ka, që jam, po i shikoja në fakt si kisha parë live, po i shikoja nga foto dhe unë tani, se disa prej tyre nuk janë më. Fytyra saj vajzës që ishte komplet, ishte hequr pikërisht me mjetet forta. Unë jam kundër, normalisht, si që duhet tjetë, çdo qytetar kundër çrrënjoses së artit në gjithë format e veta. Sigurisht që këtu mund ketë mohabete që ne ndoshta janë mohabete dhe personali në përmjet artistëve. Unë mendoja, doja të mendoja që nuk ishte lidhje me artistë të tjerë që mund kemë bërë këtë gjë për çështje inati. Sigurisht që janë mohabete, mund të jenë mohabete dhe më të ndërlikuara në përbot kur flitet për murale, se përgjithsisht gjithmonë ka shumë debate. Unë jam pro pra që kohë sa ka një mesazh brenda, qoftë kur është kundra një qeverie të caktuar, kundër një shteti, qoftë kundër një politike të caktuar. Kundër një politike të caktuar, gjithmonë kur ka pra një mesazh nga pas, unë jam gjithmonë pro, sepse është një lloj mesazhi i bërë nga dikush i thënë në një mënyrë të caktuar. Dhe që përmes artit shpreh një qëndrim të caktuar. Franco nga ana tjetër është një personazh që jo vetëm ka një art të bukur estetikisht, por sigurisht ka dhe mesazhe shumë të bukura sociale brenda. Sigurisht ka pasaj brenda kësaj ka shumë debat midis atyre që thonë murale si
është një akt, një art rebel, pra duhet bërë pa miratimin të themit të një kurklas moralis në tërsi, mm-hmm. dhe doshta disa mund të shulmojnë Frankon jo për artin që a i shpre, mm-hmm. që realisht, thash mua personalisht, parë si qytetarë më bëqenë të i masë, po ndoshta për atë që ka ata mendojnë se Franko përfajson. Pra e ke fjallin për pozicionin e ti në institucionin e bashkisë të Tiranës. Në institucionin e bashkisë të Tiranës. E kuptoj. Kjo sigurisht është e gabuar, sepse në fund të ditës sa ishtë një artë që nuk i përket më as bashkisë, as cilindo, por është një artë që i bëhet pjesë e qytetit, ashtu si kurse bëhet pjesë e artë e qytetit dhe da i personi që s'ka lejen e bashkisë, do të bërë një. Duhet meret për shumë street art? Edhe ai street arti, para aq kohë sa quhet street art. Arti rrugës, ta themi edhe në shqip, lutem. Arti rrugës, para aq kohë sa quhet arti rrugës, edhe në konceptet jashtë vendit Shqipërisë, është gjithmonë një lloj arti që nuk kërkon leje, se po mori leje hyn brenda institucionit. Megjithatë, Franco është një person pak që punon në institucionin e bashkisë. Po sigurisht, është një vlerë plusëse, ka qenë një murale që po krijoi debat shumë të madh, nëse ta shohim pak me ftohtësi këtë punë, sepse po thua për Nemon. Po. Për Nemon, e di. Nemon e kam sjellun. E kam sjellun, është një ndërmiq. Dy pleqtë, pra dy të moshuarit të zhveshur. Ndërmiq të mi. Dhe sigurisht me institucionin që thonë që ajo që tha dhe Arbi tani nëpërmjet a punohet në institucion apo jo. Të gjithë artistët që janë tani me famë ndërkombëtare, po dhe që nuk janë me famë ndërkombëtare, institucioni që është bashkia në çdo vend të botës është pra i përkrah këtë artist. Sepse thash, çfarë do lloj mesazhi tjetër, edhe politik, qëndron. Është bërë Donald Trump, është bërë Donald janë bërë shumë politikanë të ndryshëm, më falë në fasadat të mëdha palatesh, në përqytete. Jo, pra, dakord, po ty t'i fshin muralet, sepse nuk përqen mesajet e tua, sepse janë kundër teje si personazh, apo kanë diçka me bashkin, se këtë duham të kuptojmë. Ne këto gjëra duhet të ndajmë, po, duhet të ndajmë këtë pjesë, sepse të dalim tek Nemo, të dalim pak vetëm tek Nemo. Po, pak sekonda, që se dua dhe mendimin e Elianit. Po, përse u fshi Nemo? Nemo s'u vetëm kaq i thash, më fal, ja kërkova unë këtë, kur më pas u fshi, më fal, sepse qëllove në kohën dhe në momentin e gabuar. Nemo s'filloj në momentin dhe kohën e gabuar për kapacitetin që kanë shqiptarët në këto momente. Sepse ai po të ishte bërë jashtë, më jashtë, ai do ishte ruajtur. Më kupton? Ndjes që un po flas. Elian mendoi, un mendoi dhe uroi që Elian ndërkohë jeni një lidhje e ja gjithkohës live dhe mund të ndërhyrë se minutazhi. Okej, desha të respektoja pak. Vetëm uroj që të jem për shkak të bashkisë, do ishte e keqja më e vogël sepse realisht ato janë mesazhe shumë të bukura që Franco shpreh edhe në aspektin estetik dhe uroj thjesht që të jenë, domthonë e keqja më e vogël të jetë thjesht një kundërshtim ndaj bashkisë që ndoshta mund të ketë fshirë mesazhe që artistët tjerë kanë bërë pa lejen e bashkisë. Pra të jetë një lloj kundërpërgjigje. Uroj që të paktën ndër gjërat të jetë kjo dhe mos jetë një urrejtje ndaj artistit siç pash atë fytyrën asaj vajzës që ishte po, ja. Mos harroni një gjë që është shumë e rëndësishme, shoqëria jonë, të paktën edhe njerëzit që jetojnë në Tiranë, po edhe ata që janë jashtë saj, flas për qytetet e tjera, i kanë ende shumë frikë ngjyrat. Kanë frikë nga ngjyrat nëpër fasada, apo edhe nëpër këndet të vogla ku Franco, ose pothuajse të mëdha ku Franco vendos punët e tij. Ato shpeshherë janë ose të ngjitura ose të pikturuara. Flas në këtë rast për punët e Frankos. Dhe nëse e marrim këtë si subjekt, ato janë shumë paqësore, nuk kanë ndonjë problem të madh. Si që shohun, nuk kanë ndonjë problem të madhë nëse fyin ose vendosin në loj X apo filan politikane. Imaginoni ku keni... Po pse mendojnë që mund t'jenë fshirë, Elian? Ato mund t'jenë fshirë nga njerëz që mund t'a kenë njohur Frankon më përpara, pra që kanë një lloj inati, që kanë një lloj xhelozie, futet këtu për mendimin tim edhe pak një lloj deliri artistik. Jo është ai, jo jam unë, jo ky është më i mirë se mua, edhe unë edhe ai nuk bën, e të tjera arsye. Plus që ka edhe njerëz që janë arrogant, që nuk duan ta shohin, nuk duan t'i shohin punët e tij të vendosura nëpër cepa ose kënde qyteti që janë shumë interesante ku ai i vendos. Pra ti mendon inate mes artistësh? Unë mendoj që kjo është mes artistësh ose pastaj do ketë ndonjë çështje deliri tjetër që nuk më çudit vërtet. Që nuk mund ta vendosun dorën. Unë personalisht kam zgjedhur të mos ekspozoj dhe të vendos punët e mia nëpër sipërfaqe
faqe ku është sa i madhësia normale e një njeriu. Po të shikoni në ekran për shembull, këto janë muralet e mia të bëra në rrugën e Durrësit të Ministrisë së Arsimit, të cilat nuk i gjeti asgjë që nga viti 2017. Përkundrazi, vendi ishte i pastër, sepse kështu ndodh për mendimin tim gjithmonë. Kudo ku ka ngjyra, kudo ku ka një gjë të bukur, nuk ka sipërfaqe të shpërfytyruara. Një sekond. Okay. Dhe muralet e mia, për shembull, u zhgaravitën ose u shkruajtën me parola, me spray, edhe me gabime gramatikore, po u shkruajtën në kohën kur ishin protestat e studentëve. Gjë që këtu dua të dal, gjë që është thuajse normale, të gjithë ne që bëjmë, që merremi me këtë punë, që vendosim veprat tona në publik, e kemi marrë dhe duhet ta marrim përsipër dhe parasysh. Po një sekondë, tani mund të flasë Meliani, sepse duhet nuk e quaj normale këtë gjë, nuk e quaj normale punët e tua, vërtet u prishën, dhe unë jam shumë dakord. Jo, ai tha që nuk u prishën. Jo, jam shumë dakord për këtë që tha që u prishën tek ministria dhe i kanë parë. Të them çfarë mendoj, se unë nuk të ndërhyva kur po flisë. Jo, jo, më lër 2 minuta të them. Edhe pak debat Elian pranoje, mos u bëj kaq që unë pranoje. Do thosha këtë që në momentin që ka një kauz, siç është kur mblidhen shumë njerëz, sigurisht që pritet kjo gjë. Edhe unë jam shumë dakord tek punët e mia, po të kishte një kauz aq popullore sa ç'ishte protesta e studentëve dhe qelloi fati keq i Elianit që ishin punët atje, prishën, është gjë normale. Ku ka proteste shumë normale që do shken, duat të shkojnë, nuk ka problem. Edhe vandalizëm është gjë normale, po kjo është një mes kryqëzimit, pak të në kjo. Jo, Eliani thosë që ti s'ke pse mërzitesh për punën tua, se për sa kohë që bën streetart. Se ke emër edhe me ngjyra dhe me tinguj të bukur, nuk duhet mërzitesh për punët që ke, i ke të mrekullueshme, i ke shumë të bukura, mos u mërzit për atë gjë që të ndodhë. Po mërzitem për veprime, për gjeset që po shohim dita ditës. Po ne kemi bërë gjëra të tjera më të pajishme se sa ajo, jo më. Gjëra dhe normalisht ka vend për të gjithë, domethënë ajo që unë shoh si një qytetar. Po se me pak ngjyra këtu tek ne është bërë ngjyra ngjyra gjithandaj. Jo, nga jashtë është që ka vend për të gjitha palët. Dgjoj, ne jam shumë dalim për shumë në një moment. Edhe kryeministri piktore kemi, kështu që ne ka një ngjyrë, ne në fakt kemi patur një material me Frankun në pushime on top, mbaj mend e kemi parë duke bërë street art. Është prishur. Kishte një mesazh dhe kur kam kaluar për herë të dytë gjatë verës, aty ishte shkruar me grafiti. Megjithatë nuk pashë të kishte ndonjë lloj mesazhi apo ofendimi ndaj Frankos si artist. Dhe mendoj më shumë duket sikur shqiptarët gjejnë tabelë për të qitur sesa thuajse ndodh në çdo vend të botës. Po pra, mendoni jo një sekond, ka një pyetje tjetër. A mendoni që komuniteti mund mos i pëlqej, le të themi, më kujtua pra gjithmonë muralja e dy të moshuarve. Personalisht po, Nemo personalisht nuk e kam pëlqyer fare. Natyrisht nuk do merrja guximin ta shkatroja, sepse gjithsesi është bërë një punë artistike dhe deri diku përpiqem të tregojmë qytetare, por sinqerisht nuk e kam pëlqyer. A duhet i merrni me jo por specifikisht për atë, a duhet i merrni një mendim komuniteti? Unë që kam shtëpinë, po themi ngjitur tek ai pallat dhe e shoh për ditë atë. A nuk kam të drejtë mua të ma kërkoni një mendim nëse dua ta shoh këtë murale? Të them diçka, të lutem. Po bëj një pyetje, po shtroj pyetje. Ja të them diçka. Ky të paktën imazhi fundi që është prishur. Fasada nuk është asë pronë private, asë dikujt. Është e shtetit. Nuk është pronë e dikujt që po e cënohet. S'më kuptove, nëse un kam balkonin për ballë kësaj, a kam të drejtë unë si komunitet? Jo, komuniteti, pra, komuniteti ja pyetet. Komuniteti, po të pyetet komuniteti, i pyet pasaj që çdo gjë të bëhet si çdo njëri tjetër, sepse jeni në një palat. Ja ku shnemë. Un mbaj mend reagimet në rrjetet sociale që kanë qenë të tmesh. Reagimet, shumë ti ke pyetur për veprat e tua, për skulpturën që ke vendosur. Po, një sekond. Skulptura ime që është në fushë të aviacionit edhe të tjera që gjenden në Tiranë, për shembull kjo e para është vandalizuar nga njerëzit që jetojnë atje. Dhe që është thuajse normale për një vend si Shqipëria të ndodhi kjo gjë, pavarësisht se mua s'më pëlqen, sepse un kam një vepër të vendosur atje për fëmijët, ku ajo e ka kaluar gjithë raportin e vet me njerëzit, sepse njerëzit duan të jepin sipër, trin me të tashgaravisin e të tjera. Nëse dalim te Nemo pastaj, që ti thua mund ta kemi përpara shtëpisë, është e pamundur që të pyeten të gjithë njerëzit se çfarë mendojnë ata për këtë ose filan vepër tjetër. Jo të gjithë Tiranën, Elian, unë thash atë lagjën ku po e bën muralin. Po themi. Atë lagjën ku thoni ju ashtu, i bie që nëse unë shkoj atje
nesër, arbri ose franko, shkon pikturon atje ngjyra, pa forma, pra pa subjekt të caktuar siç ishin dy pleqë që u fshin, i bie që banorët aty të mos duan dhe ngjyrat. Dhe në këtë rjedhim një sekond, të lutem, që është fjalia e fundit, fasada nuk i takon banorëve, fasada i takon institucioneve. Boll kanë bërë banorët çfarë kanë dashur me fasadat në gjithë Shqipërinë. Tashti është koha që fasadat ti takoj artistëve edhe institucioneve përkatëse. Dakor, dakor, se kjo ha polemika shumë, ha polemika shumë. Por nga ana tjetër mos haroj më e bën institucionin, po institucionet zgjidhen nga komuniteti dhe nga qytetarët. Do ta diskutojmë, do kemi një moment tjetër për këtë debat. Vetëm një sekond, se dua, do kemi një moment tjetër për ta bërë këtë debatin e fasadave, se kjo vërtet ha polemika shumë, duke qenë unë e para, por kur i mbetet pyetjes a ndihet komuniteti i dhunuar, edhe dua një tjetër përgjigje, se këndvështrimin tuaj e mora dhe natyrisht ju të dy jeni dhe artistë, keni tjetër këndvështrim. Kam Kristi Binderin me lidhje Skype. Më fal, komuniteti nuk mund të ndihet. Kërkoj nga Italia, është Florida Rodaka që është nga Italia në lidhje Skype. Sepse Kristi më njofton nga regjia që ka në gjumë, ende nuk përsuar. Për shkak të diferencës orarit. Mirë dita. Mirë se erdhe Florika. Si ndodhe Italia? Ju falënderoj. Ka situata që janë shumë të ngjashme me ato që po dëgjoja, do me thënë, ka artist që janë spontan, janë të lirë, edhe mund të prishen, në kuptimin ka vandal i quaj unë, nuk janë artist, po janë vandal, sepse nuk po e prishin me një vepër tjetër artistike, por thjesht e shkatrojnë në mënyrë makabre. Dhe shumë tonë. Pastaj, një detaj, për që fshin? E fshin institucioni, apo janë banorët ata që reagojnë blidhen edhe e fshin këtë vepër? Jo, zakonisht mund t'jenë thjesht të rinj, grup të rinjsh, vandal, do me thënë kotë, që nuk kanë asë një arsye specifike, si që po dëgjoja në studio që dyshohet që mund të jenë persona që kanë me frakon si, frako të përqafoj. Pra, nuk e kanë kaq personale, pra, mund të ndodhi, sepse një kalon dhe thot hajde po dëfrehem, po zhgaravit aty kotë. Fakti, pra, ka dy mënyra, dy ide artistësh. Është një që ka ngelur tek mënyra originale e këti arti, pra që ka lindu në mënyrë spontanje, në mënyrë për të shprehur atë kundështimin tek politika, tek arti, tek kritika, themi, dhe në këtë pik pas, sepse kanë kaluar rreth 20 vjetë ose më shumë nga që ka filluar street art në mënyrë të hapur, është edhe pjesa tjetër që në bashkëpunim me institucione, si që është bashkia apo edhe autoritete më të larta, krijojnë vepra artistike, si që është rasti i Frankos. Pra, shumë persona këtë zgjidhjen e dytë... Po pra, Flora, po Franko ne kemi këtu, ne donim të shinim pak në formës të si është në Itali. Më kupton? Po, në Itali meret leje, nuk meret leje, si reagon komuniteti, se në Shqipëri e kemi kuptuar. Po, e vërteta ka prishje, mund të mos jetë kaq personale, por edhe mund të jetë, pra kam patur rastin të konsultojmë edhe me disa persona që kanë shkuar në një qytet, kanë filluar të bëjnë street art, pra artin e rrugës, të pikturojnë pallatet edhe në dimensionet të mëdhaja, dhe komuniteti vetë që mund të jetë përfaqësuar, ose nga populli, ose nga artist të ati territori, mund të ke reaguar keqë. Përse, sepse hapsira urbane apo kudo që jetojnë personat, e konceptojnë si hapsir ku ata vetë duhet të shprehen. Pra, në qoftë se, po marim rastin e Frankos, që është nga Vlora dhe shko në Tiran, mund të ketë artist nga Tirana që thot, kjo hapsir duhet të jetë në dispozicionin e personave që jetojnë këtu, që e kanë lindur aty, që duan të shprehen, por nuk gjejnë mënyrën, pra, mund të interpretojnë në këtë mënyrë. Unë nuk do doja që ta shikoja vetëm si një konflikt. Po, Olian, po shpejt se do shkojnë publicitet. Për shkako një artist bën një murale shumë të bukur, që e ndryshon hapsirën ku a i vendosë veprën e ti, për shkako kjo ka një festival arti që bëhet në Tiranë ose një qytet tjetër, dhe për shkako akoma më shumë ka leje nga një institucion për katës në këtë rast bashkia ose të tjerë, ka marrë fund arsyeja duhet bërë apo s'duhet bërë. Pa tjetër që duhet bërë, gjithmonë. Po tani, o Eliane, edhe fshirje në majtë murit, nuk e di... Nuk bërë...
Për mendimin tim nuk ka, do me thënë, lidhje autorizimi apo jo nga institucionet. Këtu vetë fjalë për mentalitetin e komunitetit. Është diskutim, është diskutim shumë i gjatë. Ne do të themi përsëri në Shqipëri. Jo, nuk kemi kohë për të kërkoj shumë diës Elianit. Kërkoj shumë diës, por do t'i rikthemi diskutimit edhe debatit të fasadave, se është që nga vërtet interesante dhe paska kënd vështrime plot për të thënë. Një gjë të fundit, një mesazh për gjithë qytetarët që të shohin dhe i shohin ato muralet e tua. Që mos na ikësh nga Shqipëria. Ju them diçka, unë në Shqipëria nuk iki, do akoma do punoj fort. Nuk Frankon, nuk do jetë më në ato nivele siç ka qenë, që në një muaj bëja 4 punë ose 5 punë që janë shumë, dhe tani ritmi im është ulur në shumë më shumë, që në 4 muaj unë bëj një punë, por ka një diçka, duhet të them mos i prishin, se duhet i ruajmë, sepse janë punë të artistëve shqiptar, janë punë të artistit shqiptar, dhe jo vetëm të mbrojmë, edhe të duam artistët e huaj që vinë dhe ti duam ata sikur vinë nga Perëndia. Dakor. Nga Perëndia. Mos e drejt. Ju faleminderit shumë edhe ndjes që nuk patëm kohën e mjaftueshme, po do të rikthehemi debatit të fasadave. Elian, ta premtoj, do të rikthehemi se e shoh që ke shumë për të thënë. Të premtoj që kam shumë shembuj për të dhënë edhe nga Europa, po edhe nga Shqipëria, sepse kam një eksperiencë që kam përballuar. Kjo na duan. E falenderoj edhe Florikën nga Italia. Faleminderit Florika. Faleminderit. Shpresoj të promovohet si art. Patjetër, këtë po bëjmë në fund të fundit edhe me këtë debat. Shkojmë publicitet më njëherë. Faleminderit shumë.